Hej, përshëndetje. Unë jam Alketa Tabaku dhe jam estetiste operatrice holistika, siç e keni parë edhe në rrjetet e mia sociale që së fundmi sapo jam diplomuar. Edhe kjo do të thotë që së shpejti do kemi qendrën tonë të Amarlile Studio fizike, që unë të filloj dhe të realizoj vërtet ëndrrën time, ta prek. Disi jam aty afër. Doja t'ju falenderoja përzemërsisht shumë për gjitha mesazhet dhe urimet që më keni bërë për diplomimin tim, të cilin dua që ta ndaj me ju tani këtu. Ja ku është edhe diploma ime që ka plot 2 vite punë, sakrifica, studime, një ëndërr që nuk mbeti atje në sirtar, por unë e mbajta të fshehtë, por ndërkohë e ushqeja ditë pas dite dhe i dhash kohën dhe mundësinë e duhur kur erdhi ora e duhur për këtë gjë. Tani përveç se jam një grua e martuar, e lumtur dhe nëna e dy fëmijëve, tani jam e plotësuar dhe vetë si person, si vajzë që jo vetëm estetiste, por edhe operatrice holistika. Siç ju tashmë e dini edhe e keni parë në rrjetet e mia sociale, unë sapo kam lançuar brandin tim të ri të Amar Lile Studio. Kush nuk e ndjek, ju mirëpres, dhe kush e ndjek, faleminderit për suportin. Siç ju thash, këtu kam disa nga produktet të Amarli që unë i përdor vetë, edhe desha t'i ndaj me ju. Alketa bën produkte natyrale me vajra esenciale dhe produktet që përdor janë biologjike, sa më shumë natyrale dhe i bëjmë sipas tipologjisë dhe ekzistencës të personit që na kontakton dhe produktet krijohen në moment posaçëm për ju. Nuk kemi produkte që i lëmë aty të magazinuara dhe i shesim kur ju na i kërkoni, por jo, e kundërta. I bëjmë posaçërisht për çdo ekzistencë të personit. Kemi gjithashtu fondotinta, edhe këtu punoj me acid hyaluronik, me mbrojtës 50, me kundra njoll, kundra tharje të lëkurës, sepse produkti jon është jo vetëm mbulues, por na bën që lëkura jon të ndriçoj dhe të duket si efekt filtri. Provojeni që ta besoni, kemi nuanca të ndryshme, sepse edhe fondotintat i bëjmë sipas tipologjisë të fytyrës dhe jo vetëm, i bëjmë edhe me pigmentacionin që klientja na i kërkon. Gjithashtu kemi eliksirin, siç ju thash, unë po ju tregoj disa nga produktet, por që është akoma një botë e tërë për të zbuluar në Amarli. Këtu kemi eliksirin e fytyrës që e vëm në darkë, që fytyra jonë të shkojnë të punojnë në thellësi, vajrat esencial ju e dini që lëkura është tepër inteligjente sa që të njohim produktet natyrale dhe jo ato natyrale. Gjithashtu kemi edhe, ky është një set që mund të përdoret shumë mirë mëngjes edhe darkë, por që mos harroni se